E, më surit, kusure për të heq, thuj që të bëjmë. Alo? Po, ku je ti tani? Si? E, shiko, mu aty ku je, do ecësh 200 metra, në të djathtë ke i furgon. Po, me goma të prishura, me i prishur është furgoni me goma të rame. Po, pastaj të ecësh 100 metra dhe aty është lokali fiks, aty jam unë. Hajde, po të pres, po të bëj me dërë se të vish, pa merak. E, inshallah më bë punë këtë detektivi, dhe pastaj ke për ta pati dalën dyshe për verë se kush është surreli. S'ma ha qeni shkapin, u ja. Një, ja të vinë këtë detektivi, inshallah për në mërë punë. Detektivi! Detektivi, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni zoti Saurel? Surel, Surel. Po, më falni. Si keni qenë? A jeni mirë? Shëndeti nga shtëpia gjithë mirë? Çka? Çka? Juve mirë? Mirë. Nga shtëpia? Faleminderit. Mirë, faleminderit, mirë. Gëzohem. Mirë. Ja. Më bën qefi shumë. Është edhe unë gjithashtu. Oh, mezi ju gjeta. E po, është pak si kështu. E kuptova, e kuptova. Që të pish, të pish diçka? Jo, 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 asgjë, të lutem, i kam pirë, i kam mbaruar të gjitha, thjesht le të fillojmë nga problemi, nga halli, se nuk kam kohë. Sepse kuptohet, nuk jeni vetëm ju. Kam, e kuptoj. Të shumë po. punë keni, e? Shumë punë. Ashtu shumë mirë. Më thuaj tashti, si, si është problemi? Shiko tashi, problemi, në këtë është problemi. Shiko, se që më ke thirrur mua, është hall i madh. Hap, hap, fol sinqerisht. Tashi... Se më ndihmon dhe mua, urdhëro. Tashi me thënë drejtën se me si bive këtë më qasë, burrë, a kupte? Ashtu, ashtu. Po, unë dyshoj se më tradhton pak gruja. Më fal, dyshon shumë apo dyshon pak? Dyshoj pak si shumë, po prandaj të mora ty. E kuptova, drejt. Drejt. Është rasti i parë që ju ndodh? Shiko. Urdhëro. E kam kapur katër herë. Sa? Gjashtë, po për Sa? Për dy rastet e fundit nuk është se kam prova, prandaj të thirra ty, e kuptova shumë drejt. Po, po, tashti do më tregosh mua si ka ndodhur rasti i parë. Po, patjetër, shiko ti. Kjo kishte dalë për darkë me shoqet. Po. E, ja kishte fut tu... Kështu ndodh gjithmonë. E, ja kishte fut tu pikë. E ishte e bo kokërratapës. Ashtu, se kur njeriu pi, nuk di se çfarë bën. Pe, humbet vetëdijen. Ashtu është. E kishte pikë pritën të vinë shpi, s'ka, prit vinë shpi, s'ka. I shqetësuar, normal. I shqetësuar me? Po. A do t'i shkoj ora 2 e natës? Nuk po vite. Aty miku truni një dalme nga shpia. I shqetësuar, po. I ti shku me i ta kap me kafi. E kapët në flagrancë. A, ja, ja, ja flagrancë. Ja, thjesht po putheshte, nuk është se i ka, po pastaj po, ajo është po puthej? Po puthej pe? Po... Po ja, për mas da kalojmë ki gjonat e fundit të një, e kuptova, gjona banale, a kupto, po, thjesht po puthej. E puth, e kuptova, e kuptova. E pastaj filloi, jo po më fal, jo po s'e përsëris më, jo për këtë, jo për ande, e fala. Bravo. E fala, mos më lënë kalamajt rrugave. Pse sa fëmi ke? Jo, nuk kemi fëmi, po kur t'i bëjmë? E kuptova, shumë drejt. Pe, kaloi ca kohë. Po, rasti i dytë. Rasti i dytë. Po? Shkoj te shpia unë, a do t'i gjeta me i burrë 2 metra, alamet burri me... 2 metra? Alamet burri. Ashtu? I thash, po. Dil përjashtë. I tha ti. I thash atij. Bravo. Tha, ça the ti, the? Për një sekond, tha në qoftë se nuk e dal përjashta, do të hedh nga balkoni. Tha ty. Për më the mu. I ka unë nga sytë këmët. Shumë mirë, dhe, se duhet të ruajtur qetësia në raste të tilla. Ama sa i thash kështu, maje men. Maje men që kam me të bë. Shumë drejt. Kur unë ktheva unë pastaj, e po. di se rritë kjo ti si ishte e bë mëre. Erdhi u shtri këtu te unë, e po qante. Të lutem më fal, nuk e përsëris më. Të po, a ke fëmijë? Fëmijë Jo. s'kemi fëmijë. Po. Më a ke familje? Më a ke burrë? A ke shtëpi? Po si të për prindrit kështu? Ashtu është e drejtë. Zhduku i thash nuk të fal fare, dhe me thënë drejtën, direkt e largova. Bravo të qoftë. Për një burrë. Për një 2-3 orë, a kupton? Sa? 2-3 orë. Po. Se pastaj erdhi jati vetë. Erdhi jati Armon, do e falësh për hatër tonë, është hera e fundit, nuk ka për ta përsërit më. Nuk... Po prindi në fund të fundit e po kuptoj. Prindi, pre, hajt më thash u bëftë deti kës, po ta fal. E fal. E fal. Shumë mirë bëre. Po. Me thënë drejtën, e ra rehat, ra qetësi për ca kohë. Ashtu është. Po. A dhe ti mes një një muj kësaj, Ju ndez miza kalit. Ashtu. Për si me lëvizte krimi keq fare për E kuptoj. Po ti, duke qenë një njeri dyshues, patjetër të ke nuhat. Për si? Po. Me... Ky është e rasti? Prit, rasti i katërt. I katërt. I katërt. Po? Edhe, rasti i katërt ishte problematik fare, sepse futi në sherr dy vllezër. Po të shumë vrarë për dy vllezër, më kapën fikët me për të them. Kapën fikët për vriteshin dy vllezër. Për gruan tuaj? Për si me? U futën. Për që bëni më, u futën mes me. Për që bëni më, për s'kini turp. Po jeni vllezër. Ashtu është. Po të ziheni për një bythë femre. Ashtu, që Aq më tepër që është dhe gruaja ime. Ashtu. Jetun fare. Bravo. Hajde thashtë, u përtita, ha? Hajde thashtë të shi, jepni dorën njëri tjetrit. Bravo të qoftë. Pajtoni. Shumë mirë. E kuptova, ky është rasti i katërt. Po. Rasti i tretë s'ma the. E pra këtu qëndron kleçka, se njëri nga vëllezërit ishte rasti i tretë. A, e kishte pas më përpara. Pra, pra, vëllai tjetër e kuptova. ishte, e kuptova. Qartë, shumë e rëndë situata, shumë e rëndë, ke shumë të drejtë. Shumë e rëndë. Tashi, e di si është puna, puna është kështu se mu më kanë thënë që po del dhe me ca tjerë. Po, dyshon. Llafe lart e për se vetë nuk kam kap gjë. Ke drejt. Përveç ato të katërtat s'e ke kapur më. Jo, nuk e kam kapur. Të drejt. Po llafe kam nigju me thënë. Ashtu është. Dhe nuk të lë krimi, të gryen krimi. Është shumë e drejtë dyshimi ashtu është. Prandaj u drejtova tek ju se kam po. marrë vesh se jeni. Faleminderit. Jeni specialist. Ashtu është, ç'është e vërteta ju nuk realisht nuk më njihni se kush jam. Unë kam punuar operativ në sigurimin e shtetit dikur. Natyrisht që unë, si i thonë ata fjalës, shikoj dhe mrapa malit. E thënë më saktë si syri shqiponjës, se kështu ishim neve të Ministrisë së Brendshme atëherë. E kam nigju këtë syrin E ke parasysh në shërbim të popullit që isha revista, që është një sy kështu, me sy. A me një sy. A, jo për të Nuk jeni rasti i parë. Kam kapur shumë raste të tjera. Shumë. Shumë me kuptot fakti. Sakt, bukur, pastër. Ai mund t'i kapish, që më kanë thënë se je shumë korrekt në punë. Absolutisht. Dhe serioz. Po po ma kape. Do heqësh të dy vidrut me njërë. Po jo, shiko, ne kemi problem vetëm me objektivin. Me tjetrin s'merremi ne. E? Jo. Ne me objektivin, unë të vi të sjell fakte të pastra për të thënë ty se është e vërtet apo s'është e vërtet. Ashtu e. Ashtu. E mirë, shumë mirë, vetëm kape, po e, ta tregoj e njeh me... Ma trego një herë kështu si fotografi që ta shikoj. Shife këtu të shi një si. Ke foto, besoj. Patjetër foto plot me. E kam telefonin plot me foto, se unë... Drejt. Po. Mu më duket sikur më ka marrë për fotograf ajo. E drejtë, shumë e drejtë. Bravo. Duket që e dashuron. Kjo është e rëndësishme. Ajo vdes me smirë. E dashuroni ju atë, jo ajo juve. Ajo kena me mu me shikim pa dashurime, Ashtu është, e drejtë. Po. Shiko tash, ja këtu, që sa e bukur ka dalë këtu. Mm? Shumë bukur. Është foto plazhi. Gruaja juaj kjo? Gruaja, gruaja, gruaja. Po se do thosha që se këtu vetëm po e shikojmë nga mbrapa, pra të pasmet. Shiko, ai në i ka të bërë apo Jo, jo, i ka origjinale. Se në fakt është zhyt në det, i ka vetëm të pasmet. E kuptova, domethënë, po në një foto që të jetë fytyra. E, pe, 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 po. pe, pe, pe. Se në fakt që ta fiksoj, se s'kam si ta fiksoj. Pe, pe, se në fakt ishte me topless. Ja po. një tjetër, Ja këtu, duke dalë një çikë si me tanga, po i duket shumë pak fytyra. E shikon? Sa e bukur është, e? Shumë e bukur. E paske gruan shumë të bukur. Shumë e mirë. S'paskan faj ata që Sepse fjala popullore thotë, në qoftë se nuk do buçja, se luan bishtin, nuk i shkojnë mbrapa qentë. Po që po gjën e mirë gjën gjithë me Ashtu. Gjën e mirë gjën gjithë. Ashtu. Qemi po. Një Fati yt i keq po që ta pëlqejnë dhe të tjerët. Një të tregoj një thënë të tjetër që ka Po. dalë vetëm tek po. Po. Ja, kjo është. Shumë. Një, një, Shumë e a? mirë. E, Shumë e mirë. shumë të mirë e paske, shumë e bukur. Këtë këtë gjën e Do më thonë- këtë gjën këtë. Do më thënë e pesta e vërteta, po ta kapësh, pa Se tjetër. Të dyshimet detyra ime. po më gryen nga brenda Ashtu me është. burë. Dhe e di ti që vetëm nga dyshimet eci me kokën poshtë. Ke të drejtë. Do ashtu t'i është. heq dyshimet që të eci me kokën lart. Ashtu është. Të lutem, mund të mi kalosh fotografitë? Po si pa tjetër. Ja të shi, i, dhe vetëm foto portret apo edhe të të plazhit? Portret, ato të plazhit mbaj për vete. Mirë. S'ka problem. Po, Ja, i vetëm më mbaroj se do të paguj sa të dush. absolutisht. Po, Këno, te këno. Kën, kën, Këno, jo kërno. kërna, kë? Ja, Këno, okej. kë, ë, no. Po, Shumë bukur, ja, shife Shumë. erdhën? po. Në rregull. Atëherë, sipas rregullit që procedojmë, Po. operacionin do ta quaj bolla, Bolla, sa bukur. gjarpri. Ja, ja. Por do të paguani 50% para pagim. Pa Dhe tjetër. pjesën tjetër pastaj në fund të, të operacionit. Patjetër, patjetër. Okej? Nuk është problem fare puna Shumë pagesës. faleminderit. Jemi në Shumë rregull. faleminderit. Faleminderit. Faleminderit Atëherë- zoti Bolla. E, më falni kërnë. Këno, Kën- jo kërno. Këno. Këno. Syri shqiponjës. Syri shqiponjës. Këno të kënoft Ti jesh i sigurt që këtë gru kaq të bukur un kam për ta kap. Ashtu? Absolutisht. Faleminderit, mirë pafshim. Mirë pafsh. Mirë ditë, zoti Këno. Përshëndetje. Mirë ditë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe shoku Saurel. Surel, Surel. Surel, po, më fal, ndjes. Si je? Si Mirë, je? faleminderit. Mirë, Ju, mirë, mirë, mirë. të gjithë nga shtëpia, Mirë, mirë. gjithë, mirë me me shenë top me top. si shkojnë marrëdhëniet? Marrëdhëniet shumë mirë shkojnë po. Bravo. Hë, e, shiko. Kemi në gjë të re? Patjetër, patjetër që kemi. E më vetëm Me dokumenta, i kam këtu të gjitha. Ashtu? Po, Të lutem vetëm do të them diçka. urdhra. Mos më thy drejt. Mos më thy drejt e drejt, se jam tip shumë i ndrojtur. Më thy larg e larg, të lutem. Në qoftë se ka ndodhur diçka, kuptohet. Se E kuptova. di se nuk i bën ajo. E kuptova. Do të ta tregoj larg e larg që mos ta ndjesh fare. Ah, sa mirë, shumë mirë. Filma, futën tem, futën tem i zi për pres. Atëherë, zotëri Saurel, E sure. ishte dimër. Tim, pe. Dhe fryma që nxire nga goja kthehej me një në akull. Oh, sa ftohtë. Një mace kishte hypur në majë të çatisë Mat. dhe donte të fluturonte në çatinë e pallatit përballë. Hi, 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 hi. Fluturoi. Ngriu macja në ajër. Aq ftohtë ishte. Sa thyme, si pëngika mace në ajër me bërë. S'të besohet, Jo, nuk më besohet. gruan e ke kurv. E, ashtu e, e kapi dhe me thënë, e? Edhe, Ma të jo me ke ke kap. po të them që nuk ishte rasti pestë. I shtati, teti, nënti, dhjeti, disa raste. Biles, rasti i fundit ishte një afrikan, 2 metra, dhe për këtë arsye operacionin do ta quaj bolla e zezë. Afrikanti? Afrikan. Qa ka për të qeshur? E si e fërë. Afrikan? Afrikan. Po nuk thë shqyqyr. Unë kishe frikë se mos e kap me nëj lyft nga këto të lagjes me burë. Që gëllënde. Po kush e njeh afrikanin me burë? Ashtu është. E, Edhe amen. këtë e mendova. Amen, E mos mendova. të pishe të pishi gjë për mi. Nuk do pi asgjë, thjesht më jep lekët. E?